Shëngjergj. Kemi lënë poshtë qendrën e Shëngjergjit dhe kemi mbritur këtu në këtë pikë shumë atraktive, shumë interesante, tek mulliri me ujë, tek mulliri I blojës I Hasan Dishës. Një mulli që punon për 10 vjetësh realisht. Kjo është historia e mullirit, sepse kam mësuar që Hasani e ka të trashëguar nga babai I tij mullirin. Të punosh mulligji është një rast shumë I rrallë sot, sepse mullinjtë me ujë sidomos sa vijnë edhe paksohen në gjithë vendin. Por un kam përshtypjen që shumë shpejt I zoti mullirit dhe drejtuesit e pushteteve vendore këtu, siç është në rast konkret edhe shpëtimi, shpëtimësina, pra shefi, administratori I Shëngjergjit, një ditë mund ta kthejnë te mulli në një pikë atraktive turistike të vizitueshme nga turistë vendos dhe të huaj. Kam përshtypjen që aty do të jetë tani edhe Hasani. Besoj ndjeni edhe zhurmën e ujrave që zbresin që dalin nga mulliri. Një katarakt I vërtet. Shkojmë, e takojmë. Që shihni, po bluhet misër tek mulliri I Hasan Dishës. Jam vënë në rolin e një ndihmësi, sepse ndërsa Hasani mbledh miellin, miellin e misrit me lopatë, u bëhem gati që Hasani ta ketë këtu në një festë të bardhë. Ndihmësi I Hasanit dhe e kam përndërë sot realisht. Hasani dashur, përshëndes, mirë se gjej në mullirin tënd të vjetër. Dhe punë të mbarë gjithashtu. Si e? Si filloi ky vit për ty? Po ja, po shon. Ë? Ke pak punë, ë? Ke punë. Hajde më ndaj kaje. Ky mulli besoj që I shërben dhe ekonomisë familjes, besoj, ë? Nxjerr diçka nga mulliri me punën që bën si mullixhi? Ja. Po. Vjen besoj fshatar, sjellin këtu mishrin. Po, atë e bluj. Pak më parë po kanë sjellë grurin. Ti e bluan si mullixhi? Po. Një zanat shumë I vjetër, zanat I mullixhiu. Gjysh mas gjyshi, bab mas babe. Kështu thuhet, kështu pritet. Tre breza, ky mulli. Sot je mullixhi. Ej, natyrisht është një punë që është edhe lodhshme, ha? Ka lodhje, ka. Pa lodhje s'ka asgjë, nuk arrit asgjë. Të shohë edhe për parë se ne ke, po, gjithë miell, barë. Mielli I mishrit. Punat e zhët. Pa tjetër që po? Po sigurisht që po? Po, gjithë këtore ka po. Okej, kam baruar të një vetë një sasi. Po. Mishrit ti sa po e blove të një? A I sa, a I shtë e më, e blumë. Shumë mirë. Pa se presim. Të hajë me shëndet, të hajë me shëndet, a I që e ka porositur që të vitë e këti. Po. Besë është një fqinjë jotë? Po. Këtu, nga fshati? Nga fshati, nga fshati. Okej. Nga fshati, se. Po, shofë tu edhe njësa thasë tjerë? Thasët tjerë që kanë qenë për para se dyste. Këto janë të bluar të thasën? Po. Ke pasur punë për Hasan? Po, po, po. Pa nejde thasë që parë që kuj zanat nuk të lejë pa bukë, e? Mirë, unë duat dalin pak jashtë dhe flasin për sëri. Falenderoj shumë I dashur.
që ky mulli është shumë I vjetër miq, siç thotë edhe mjeshtër Hasani. Ka mbi 3 dekada që punon pa ndërprerje në çdo stin. Është ky gur I vjetër këtu pra, guri I mullirit. Ndër gurët e para ndoshta. E nuk ka gjë më të bukur pra, që të trashëgohet mullirin, trashëgohet edhe zanati mullixhiu. E mira është që bëhet një soi punë e investimi për shemb, për ta mirë majtë, për ta qenë monument kulturë me qenë. Të jetë monument kulturë, ose unë kam thënë ndryshe të jetë një muze për turistët që frekuentojnë Shëngjergjin, le të vinë deri këtu. Pse jo? Të shohin si punon një mulli me ujë. Që realisht ne thamë edhe pak më lart që objektet të tilla pune sa vinë dhe janë në zhdukje faktikisht. Por ju mrekullisht e keni ruajtur I dashur Hasan. Sepse thamë pra. Jo, ta mirë majmë ti. Je zanatçi, je mjeshtër në mulli. Po pitesh ta bash mirë. Dëshira është që t'ja trashëgosh djalit, ndoshta nesër edhe nipit. Por që të jetë, siç thatë ju, një objekt monument kulture. Me investime edhe nga shteti. Pse jo mos frekuentohet nga turistët? Apo jo? Disa, është një gjohë mrekullike, është e mjera që ne e mjerë majtë edhe për turistët, për shtë gjohë, edhe për antarët e komunët. Po, për të shëbëj komunitetit, po, se bëj pshatarët, se dhe mishtri këtu, grurin, po. Pak grunë që ka drita glujit, e ka objekinë. E qartë.